по рукам не пошлете двечант. Под бургосовый тан политик. Трит Франц Калёши. Кевин Видрица. Бернард Металияй. Те цилят. Урембюен. Умарен пен. На бандит по униформ. На шкелет ригит. Шкелет куштадутас. Да у кейс тайтун. На хора. Në qelitë në arkoshtetit. Unë i them të Auland Balz, se tjo miki bandave, se tjo kriminel që ke porositur rasje me Salla Gjyqit, skandal, tjo bashkëpunëtor në trafiqe monstruoze, mos prek demokratët me dorë, sepse do të apsosh atë që meriton. Miqtë mi, ju duhet të dini se në qeli luftarëve të paepur, guximtarë, u kanë dërguar policë vrasës, të dënuar për vrasjen dhe dhe tjera, për të bërë rrugaqin, për të isha, dhe për të terrorizuar. Për ata kanë qëndruar si vigan, kanë qëndruar si herojt vërtet, dhe të premten, beteja vazhdojnë, e fuqishme, e premtja është fitorja. Të dashur miq, rruga që ndjekim është rruga e qytetruar, është rruga europiane, është qëndrimi europian kundër padrejtësive të mëdha, është qëndrimi europian kundër vjedhjeve të mëdha. Është qëndrimi kombit të qytetruar kundër mafjes kriminale. Është vendimi për të paguar çdo çmim për të qiruar pajtyre. Është guximi për të përballë dhëm për dhëm me krimin shtetëror. Asgjë s'mund na impresionoj ne. Asgjë s'mund na ndalë ne në rrugën tonë. Një nga një do presim lidhje të rion velis për mafjen dhe i themi se forës në botë që nuk që të mbronë ty nuk ka. Jep do reqen o kriminel o ajdut. Sot të mbron Edi Rama, se mbron krimet e ti. Sot të mbron Edi Rama, se mbron kontët bankare para të vjedhura së bashku në djegësin e Tiranës. Sot të mbron Edi Rama, sepse mbron 30% e ti në kullat dhe palatet e Tiranës dhe të mbarë Shqipërisë. Por Edi Rama do të marë përgjigjen që meriton. Fill pas teje të pash presjeni. Qeveria teknike është betimi ynë para shqiptarëve.